Jemi së bashku në transmitim të drejt për drejt, është qelur sot në kuadër të 80 vjetorit të genocidit ndaj popullsisë Xhame Ekspozita në kryeqytet. Për këtë do të flasim, do të lidhem drejt për së drejti në një lidhje Skype me zotin Alket Veliu, drejtues i Fondacionit Xhamëria Hasan Tahseni. Zoti Veliu, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Unë doja që të flisim pak për këtë ekspozit, e cila mund na e thonë ju, çfarë të panjohur e ka sjell për publikun shqiptar. Viti 2024 është viti 80 vjetorit të genocidit grek mbi shqiptarët e Çamërisë. Është një vit i rëndësishëm për historinë historike të kombit shqiptar dhe të Çamëve. Ne ditën e sotme kemi filluar me një ekspozit fotografike, janë disa fotografi të vjetra, 80 foto për 80 vjetorin, janë disa fotografi të vjetra, shumë interesante, disa janë edhe të reja dhe pa publikuara ndonjëherë, që tregojnë Çamët, familjet e shqiptarëve të Çamërisë, të sapo ardhur në Shqipëri dhe në rrugtimin e tyre nga Çamëria në Shqipëri. Në fakt, kemi ndërtuar dhe e kemi dejuar këtë ekspozit me për të përcjell një mesazh të rëndësishëm, i cili është drejtësi për Çamërinë. Kemi patur parasysh që në këtë ekspozit mos të kemi, mos të mbjellim urrejtje dhe një frymë armisie mes shqiptarëve dhe grekëve, por me idenë që t'ju tregojmë ato që ka ndodhur në mënyrë që historia të mos përsëritet. Pra, breza që vinë të kenë më shumë tolerancë, më shumë paqe dhe një bashkëjetesë në ato pjesë të rrugëzullit që na ka caktuar Perëndia. Dekord, ju, zoti Veliu, po ashtu kërkoni njohjen e këti genocidi ndaj popullsisë Çame dhe të pronave të tyre. Në çfar pike jeni në këto moment që flasim? Atëre, Parlamenti i Shqipërisë e ka njohur genocidin, ditën, më sakt, ka njohur genocidin Çam dhe datën 27 qershor, si dita e genocidit grek ndaj shqiptarëve të Çamërisë. Ndërkohë nga pala greke akoma nuk kemi një reflektim, akoma nuk kemi asnjë shenjë që mund të ketë një lloj pendese apo mund të ketë një njohje të këtij genocidi. Për pala greke vazhdon e njëjta këngë prej shumë vitesh që nuk njihet çështja Çame, nuk e njohin Çamërinë. Por ndërkohë faktet tasin ndryshe, ne kemi të mbijetuar te aty genocidit. Këtu flasim për ditë për Çamërinë dhe padyshim promovojmë historinë tonë dhe ngjarjet që ka ndodhur në ato kohë. Janë 80 vite në fakt nga ajo finalizimi i një masakre që shteti grek ka ushtruar mbi shqiptarët e Çamërisë. Por e vërteta është që prej shumë vite më parë madje ka patur një politikë represive, një politikë nga ana e shtetit grek, një diskriminuese ndaj popullatës Çame edhe para periudhës së para kësaj date që u bë ky deportimi i popullatës shqiptare nga Çamëria. Zoti Veliu, po. Them fatkeqësisht mund të them që jemi akoma, për të ardhur te pyetja juaj, jemi akoma një situatë jo të mirë dhe kemi një heshtje totale, është ajo politikë e shtetit grek që kërkon heshtjen të mos flitet, e cila po zbatohet edhe këtu në Shqipëri. Dekord, ju keni qenë kritik ndaj institucioneve tona në vëndin ton, ndaj kësaj qeverie, e cila në fakt, to shta mund kishte bërë të njëtë një gjësë si kunder të gjithë institucionet në Greqi po bëjnë në raport me qështje në Bejleri. Pse është ky ngërç nga ana e qeverisë shqiptare në lidhje me këtë çështje? Në fakt nuk ka lidhje me këtë qeveri, por ka lidhje me qeveritë shqiptare në tërsi, gjatë gjithë të periudhës po marr. Po, e drejt, po. Pas rrëzimit të sistemit komunist, se sistemi komunist nuk u fol fare për Çamërinë, po asnjë qeveri nuk e ka shtruar çështjen, nuk e ka patur çështjen Çame një pjesë në tavolinën e diskutimeve me Greqinë. Siç u thash pak më parë, qeveria greke është ajo që promovon ose e ka quar kërkon heshtjen për këtë çështje dhe nuk është gjetur kurajo nga shteti shqiptar asnjëherë për të patur në diskutim çështjen Çame. Kjo për interesat që ata e din. Mua vjen keq që sot të diskutojmë disa artifiza apo çështje që kanë të bëjnë me drejtësinë, vinë flasin, madje kanë ardhur
nga pala greke, zyrtar greka në ardhur edhe në emër të Komitetit Evropian, të flasi për të drejtat e njeriut, të flasi për të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri, që patjetër s'ka pse jo mos flasin, por aman është po aq detyrimi palës shqiptare të kërkojë të drejtat e shqiptarëve. Minimalisht e kanë edhe detyrim kushtetues. Pasi ka ardhur momenti, zoti Veliu, që të ndodhë një gjë e tillë, e bëj këtë pyetje sepse jemi në kushtet kur raportet me Greqinë tani më janë disi të acaruara. Kjo përpasoi edhe të çështjes Beleri. Ka ardhur momenti që qeveria shqiptare duhet të ketë një kërkesë llogarie në raport me atë greken? Unë nuk mendoj që kjo çështja çame duhet të jetë një përbalancuar një presion që bën Greqia, rastin konkret me Belerin apo edhe gjithmonë kur kemi patur konflikte me Greqinë. Unë besoj që kjo ka të bëjë me një të drejtë ndërkombëtare. Kjo ka të bëjë me një çështje të drejtë. E qartë, nuk ka ndodhur më përpara. Tani që jemi në këto kushte, mund të përdoret, ta quajmë në thonjza, një pretekst. Unë përpoqja të thosha që nuk mund të mendoj që çështja çame duhet të jetë në përdorim dhe një konsum politik. Por mendoj që çështja çame duhet trajtuar, duhet të jetë gjithmonë atje si në ditë të mira me Greqinë edhe në ditë të këqija dhe të acaruar me Greqinë. Çështja çame duhet gjithmonë prezente, duhet të jetë, sepse është një çështje që kërkon zgjidhje, është një çështje që i përket edhe të shkuarës, por i përket edhe të tashmes. Dhe pasi ne kemi të mbjetuar, ne kemi njerëz që e kanë parë me sytë e tyre atë genocid dhe kërkojnë drejtësi, kërkojnë të shkojnë në shtëpitë e tyre. Nuk askush nga ne nuk promovon një konflikt. Askush nga ne nuk po kërkon ndryshim kufish, flas nga komuniteti Çad. Madje edhe shteti shqiptar nuk kërkon ndryshim kufish. Ajo që kërkojmë ne është thjesht të jetojmë të barabartë, të jetojmë me të njëjta dhe të gëzojmë të njëjta drejta në pronat tona ashtu si gëzon çdo qytetar europian, çdo qytetar edhe i Greqisë. Kjo është ajo që kërkojmë. Pra, nuk mendoj që kjo duhet të jetë përkundrapesht si çështje. Është një çështje që do të kërkon gjithmonë diskutim mes dy palëve. E qartë, faleminderit zoti Veliu për këtë bisedë drejt për së drejti.